ushqime që gjyshet dhe gjyshrit i kanë përgatitur, i kanë ngrënë, që janë traditë shqiptare. Dhe sot po harrohen në trysnin e produkteve të gatshme, gjërave tjera që po konsumojmë masivisht, që e dim pasaj ka një listë me të këshia që mund të shkaktohen prej këtyre përmbajtjeve. Kështu që kemi në listë hirrën, lëngun e kockave, kosin, ullinjt dhe vajin e ullirit, mjaltin, secila. Kaçamakun e kështu me radhë. Kështu që nisim me hirrën. Po. Cilat janë të mirat e hirrës dhe pse duhet ne të pim hirrë? Po. Ndryshe nga konceptet që ne mendojmë që këto janë fabula ose legjenda, sot kemi studime të plota shkencore. Deri tani un kam gjetur 76 studime të pjeshme, të cilën për benefitet e hirrës e tregojnë që ka një vlefshmëri shumë të madhe në aspektin shëndetësor në trupin e njerëzit. E filloj me radhë. Fillimisht hira është ndërtuar nga niveli i lartë i proteinave, pra të aminoacideve që janë bloqet ndërtuese të trupave tanë që janë shumë determinant, dhe midis të tyre është leucina, e cila mund të themi nëse kemi një avangard siç është Elon Musk për shembull, ose një diçka, një programator, mm-hmm. e njëjta gjë si antioksidant që ndikon të gjithë, më falsi aminoacid që ndikon të gjitha pjesët e tjera. Kështu që në këtë është pararoje. Është pararoje kësaj. Mm-hmm. Dhe po ta shikojmë, edhe gladiatorët konsumoni sasi të lartë hire për formimin e muskujve dhe të indeve. Dhe pikërisht leucina e ndërtuar me disa nivellet tjera të këtyre aminoacideve kryojnë indet lidhore, forcimin e muskujve, heqen e inflamacionit dhe po ashtu dhe muskuj duke i forcuar më shumë. Kjo është e para. E dyta është që hira ndikon tek problemet e hipertensionit dhe problemet kardiovaskulare. Përse? Sepse është një grup peptidesh bioaktive të cilat janë kitokihinat, të cilat kur janë quhen edhe frenuesit ACE, të cilët ndikojnë në stabilizimin e enëve të gjakut, në qetësimin e zemrës, në problemet e aritmisë dhe po ashtu në funksionimin kardiovaskular. Po ashtu hira është shumë e mirë për problemet e diabetit. Kohë më parë, rreth nga 90 deri 150 vite më parë, hira përdoret për diabetikët në vend të insulinës dhe është një ilaç natyral. Madje disa studime të vitit 1928-1956, midis tyre kohëve, kanë parë që e konkurrontin nivelin e ilaçeve të diabetit. Një element tjetër të hirës është sepse është inflamator për problemet e zorrës, sidomos për sëmundjen Crohn dhe për sëmundjen e kolitit ulqeroz. Për nivelin e mirë edhe të aspektit probiotik, po të aktivizimit të disa elementeve në trupin ton, sidomos të mëlçisë dhe pankreasit, për të lehtësuar nivelin enzimatik dhe punën e tyre. Sepse midis të tjerave hira ka glutathionin. Glutathioni është nëna antioksidante. Është antioksidante më fuqishëm apo jo? Më fuqishëm është nëna, po kemi edhe cisteinën. Po çfarë ndodh? Mëlçia jon ka 6-12 fish më tepër glutathion, pra nga pjesët e tjera të trupit. Çfarë ndodh? 2-3 herë kemi sot glutathionin mëlçi. Në moment që nuk kemi mëlçin, dhe mëlçia nuk është një organ, është tru. Pra tre tru kemi aktualisht të zbuluara, që është zora, truri dhe mëlçia, se kryen rreth 510 funksione. Dhe në këtë moment ku nuk kemi glutathion, të gjitha elementet enzimatike dhe problematike edhe në sistemin kardiovaskular, në rrugët biliare që shkojnë në zorët tona ose mikrobiomën ton, kryojnë probleme. Në anë tjetër, përdorimi i hirës është shumë i mirë për uljen e kolesterolit. Në dy studime u pa që konsumimi 54 gram për 4 javë, pra për 3 muaj, i përdorimit i hirës e ulte pothuajse si ilaçet më të mira të kolesterolit. Konsumim i përditshëm. I përditshëm për 4 muaj. 54 miligram, po. 54. Pra çdo ditë duhet pish një gotë me hirë? Po themi një, ajo është një teke, se ashtu e kanë testuar ata. Por në shumë raste për problemet e mëlçisë dhe popullon parë për e përdor për hepatitin, për problemet e cirrozës, sepse kjo ka ardhur më parë, kjo është përdorur që në kohën e Galeut, kohën e Hipokratit. Demokritit e ka rekomanduar jashtëzakonisht shumë. Kemi naturopatët paktën viteve 60-70 që e kanë rekomanduar për këto probleme. Kjo që po mos u zgjatun vetëm te hira, hira është një gjë. Një tek e hirë. Jo, një gotë hirë mund të jetë pasere, sidomos para dite ose në pjesën pra larg pak ushqimit, për arsye që niveli enzimatik të funksionojë më mirë. Mos kemi ndërprerje enzimatike dhe përfitimin e pastilës do ishte më mirë. Okay. Ka ata që praktikojnë edhe lëngun e kockave, e konsumojnë, i marrin, i zihen dhe pastaj pinë edhe lëngun. Çfarë vlerësh ka? Nuk është se ka vlerë, ai është ilaç. Nuk kanë nutricionist të mirë sot në botë ose naturopat që mos e rekomandojnë te dietat antiinflamatore. 4-9 tipe dietash janë antiinflamatore ne kemi sot. Dhe një nga 9 tipet kryesore, të 4-9 tipeve janë tre elementë që përfshihen se ç'bën. Pra janë të pothuajse detyrueshëm.
Unë nuk kam parë në gjithë ato që kam lexuar, po edhe vetë që i rekomandoj njerëzve që lëngun e kockave mos e kanë përfshirë. Nuk ka sëmundje që mos përfshihet. Kemi Universitetin në Nebraska, i cili ka bër, pra qendra shëndetësore në Universitetin në Nebraska, ka bër një studim të gjatë për problemin e lëngut të kockave. Dhe ata e rekomandojnë për problemet e pneumonisë, bronkopneumonisë, për problemet e ftohtit, problemet e kockave, për problemin e eshtrave, për problemin e situatës gjendjes mendore dhe depresionit, për forcimin e sistemit imunitar, për problemet e mërqisë dhe veshkave, problemet e hemoroideve, problemin e kanditës, problemet e ekzemës, problemet e rritjes flokës dhe lëkurës dhe nivelin qelizor. Kolagjeni, sepse ajo nuk ka vetëm kolagjen, ka nivele të prolinës, ka nivele të qisteinës, ka nivele të selenit, ka nivele të manganit, ka nivele të fosforit, ka nivele të kalciumit, ka nivele kaliumi. Patjetër ka 19 aminoacide bazë të futura brenda. Dhe kafshë. Vetëm lëngu kockave, 19 për muskë do të ishte i mirë. Kockave edhe i ligamenteve, fasit të kockave. Se vim bashk. Të qërim bashk në këtë drejtim. Dhe në formën e përdorimit të tyre, duke qenë se është një ilaç natyral, disa naturopatë edhe më parë e kanë quajtur si multivitamina natyrale. Për mendimin tim, dy janë multivitaminat natyrale në trupin tonë që ne nuk kemi nevojë të marrim suplemente. Është lëngu kockave dhe moringa. Në qoftë se ne këto i kombinojmë, nuk ka sot asnjë lloj preparati që t'i konkurrojë. Moringa dhe lëngu kockave janë multivitaminat, nuk ka asnjë lloj vitamine në sasi që mundi t'i konkurrojë to. Altin, çfarë kockash duhet përdorim? Atëre testimet janë bërë dhe të kockat e pulës, sidomos të fundi kockave të pulës edhe të kockat e mishit. Të dyja kanë një ndryshueshmëri të vogël, por për mendimin tim duhet përdorur. Problemi është si duhen përdorur. Më e mira është që ato duhet futur në furrë fillimisht me erza, me lëkurë të qepave, me lëkurë të qepës, me selinon, me lëkurë të papërimshme. Pra me perime. Me perime, okay. Edhe me disa erza si rozmarina, mund të temjani etj etj dhe pasi piqen në temperaturë konstante, ato duhet kalojnë në zjerrje. Që të shojnë apo pa vaj. Okay, po, pastaj edhe procesin e zilës do kalojnë në ujë për një farë kohe të gjatë dhe niveli i gelatinës që mblidhet, se shumë i mirë, ajo duhet ruhet dhe ti pastaj mund ta fuqizosh si do futesh selino brenda, karot, patatë kuqe. Edhe fut pak më ndanos ose në një erës tjetër. Për zierje, ose bë purë. Procesi zierjes. Po të procesi zierjes që këto mund ta bësh ose purë ta përdorësh, pra më të trash ose sup krem ose ndryshe mund ta përdorësh edhe si lëng her pas here për shkakun që e marr në frigorifer dhe ajo ta mbash në ngrirje për shkakun. Për nëna që kanë fëmijë të vegjël edhe më shumë. Edhe dy lugë të kolagjenit kockave dhe unë nuk mbaj mend një person deri tani në 12 vite që mos i kemi rekomanduar mos pi lëngun e kockave. Ju e keni përdorur vet? Unë e përdor shpesh. Tani te pjesa e gatimit, se ne jemi të rinj tek fush dhe nuk e dim. 4 deri në 8 orë zierja sa zgjat. Tani varet nga pjesa e kockave ti dozihesh, nga baktia që ti ke marr, sepse edhe këtu kemi një ndryshueshmëri. Nëse është një viç ose për shembull një kafshë që vjen nga ferma që është ushqyer me antibiotik të larta, sa antibiotikët po përdoren shumë apo nivele të larta të hormoneve, 80% antibiotikëve sot te kafshët përdoren. Atëre patjetër do kalojnë edhe tek ju. Ndikon edhe te kocka. Patjetër, por në qoftë se mishi është inflamator, lëngu kockave është e kundërta. Është si puna e qumshit në kosin. Ka një ndryshmëri, si puna e verës me uthullën. Ka një ndryshmëri shumë të madhe, sepse është procesi enzimatik që ndikon ato. Ne pa enzima nuk kemi jetë. Ne shpesh kemi enzimat, enzimat janë jeta jonë. Pra, një njeri, një luan, një kafsh, a një specie, ushqen në mënyra të ndryshme, po prodhojnë qumësht. Apo ne marrim qumshin dhe bëjmë kos dhe djath, apo dhe lopa ha. Edhe një mish grënës edhe një bar grënës, po thonë. Sepse janë enzimat që ndikojnë dhe enzimat ndikojnë pikërisht. Pra, unë e rekomandoj 100% lëngun e kockave gjithmonë, mishin jo shumë rrallë.